Sa keni drejt me pi? O, ma këpo të kapterin. O, jo, ju të po. O, nuk shof për dhotën, jam të... Ma shpejt, sekunda. Prit, bre. O, e të dhotë, këtë më shumë. Hajde, që tu, ej! Që tu, hajde. O, ma këpo të shofë. O, ma drejtët po, këmë. Prit. O, e drejt, që du, t'ja hanë, se bëdallë, këshë që allë. Dane, më hapë. A, që t'i së njësë në sotës. A, që asë ditë njësë. Ha, më se a shut këti këteja. Drejt. Lëze zizat, zizat që esim fjallë. Lëze. Qek madu, pëllë. Qek madu. Qek madu, pëllë. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kitë forë la pritë tonëve, pritë tonëve, pritë tonëve, pa për e pështim. Faktikisht, ata është një tonë e kanë në kaunë të është. Po, kur ti vishti, kanë në të ratë të mund, kanë marë për të kate. Kështu që edhe njërë të rojë, u bashkë 100 vjeqë. Pak me vënesë, po ma mirë vënë së korë. Tu shumë, shërqa jota, kush? E Gërsia! E Gërsia! Për që apër të. E Gërsirë. Vonda kam njofë zanin, se mënyra si fole nuk njofta. Edhe... Nuk disha me thamë shumë falimderit, mi përshnet qonat, gocat, gjitha. Thuni që ju një forca ime ma madhe këtu. Edhe pra si moment nuk kam me hu vetën, pra si moment nuk kam ju shgënyi. Dhe të bëj maksimumin tim, shkoje si shkoje dhe dal vetë vetja si shkam hy këtu. Shumë falimderit produksion që edhe mundësin e Gërsirës mi thana të gjana këtu. E Gërsirë, dur shumë. Je shoqja ime, je motra ime, kam zemër, do fort. Mi përshëndet gjithë. Edhe diçka tjetër. Do mendoni dëshirë, do t'ju them që kjo ditëlindja më e bukur e jetës time. Është ditëlindja e parë që e kaloj larg familjes, edhe nuk e di se mund të më thoni që mos të quaj familje ju përderisa jam me ju. Kështu që të duhur shumë loja aloj, ngelet loj. Kjo torta më e bukur që ka ekzistuar ndonjëherë. Kosovë-Shqipni ka me qanë bosh dhe i mdhik, edhe nuk ka gjanë se i ndonë. Yes! Yes! Shumë pa një ndirë i gjithë. Të ta meneni dëshirë me vete. O, më qenë. Që më stani? Që më stani?
Maroni këte, keni dy copa atje, atje. Hegështira, I love you, I love you, I love you. O Lola, po duesh të heqen një tortë me shtime? Kudo ulemi? Kudo ulemi? Ani ato janë pra pastaj, po janë. Hajde ulna. Kom? Ani, pra ulna për bol, okej. Lol, ka nga kujdes është për të orden që të jam dojmë pak dhe produksionin. Okej. A ka prap tort? Po një mund ta qojmë mrena për produksion. Okej, po. Një e majmë vetë. Ulu tash buk. Okej, Gdevi, si ta shohësh të arsyeshme? So problem, dalë edhe për ISA. Po e ka që ka dhe produksionin. Një e qojmë anë, një e hajmë. Po e ta që kanë sjellë dhe produksionin tja. Atëherë, një hajmë sonë dhe një njësë. Ju bëft mirë gjithë, ka dhe jërë gëzuar për shumë vjetën. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, jeni shumë mirë. Zuar me gjithë dhe a kemi kamerën këtu? A jemi këtu? Okej, faleminderit. Këtë doli do me ngajtë për familjen teme, do me jo thanë shumë faleminderit që 31 vite me keni bëndit ditë linjët vetëm më të bukra. Ju duhet shumë gjithë. Ah, e gërësirë është në bënë sot. E gërësira për ty zonën e kështë zbutë sot. Ishte bëjë putë. Vete ma ju nuk zbutë. Shumë të mirë kam bo. Në bo fërë. I du më shënë durtë. A hanë sada? Që e higu sada? Unë e desë për sada. Ta është e ka lojën e vetë. Që e nesë të rrëtë? Ha? Qa ka? Si lojën e minima? Se tu ka po dhe zonë. E për ta para lajmonu. Rrëshë e këtë rrëtë. Më kuptohë dhe zemë? Të një. Dhe. Ata njerë të këtë përgjigatë, apo të lejtë? Si me dojë? Ata njerë dojë. Ata njerë një pjallë që atë. Jo, jo, tortë, tortë, tortë. Ata njerë në bohë hishë mështë? Po. Ku dojë? Balazhe? E balazhe? Kamajnë e më kanë?